Nëse të qenët YouTuber është në objektivat tuaja dhe në planet tuaja për këtë vit, atëherë kjo video është për ju, pasi do të tregojmë se si ju mundeni që të bëheni full-time YouTuber dhe mbi të gjitha një YouTuber i suksesshëm. Ndaj më ndiqni me vëmendje në minutat në vazhdim. Mirë se vini në një tjetër video. Unë quhem Valbona, jam specialiste marketingu dhe në këtë kanal do gjeni tema nga më të ndryshmet për sa i përket të fituarit parave online dhe strategjive të marketingut. Prandaj nëse këto janë tema që juve ju interesojnë, bëni subscribe dhe jepini një like kësaj video për të mësuar më shumë rreth rritjes tuaj si YouTubers. Për që një YouTuber i suksesshëm dhe mbi të gjitha për të patur mundësi dhe për ta bërë këtë punë full time, gjëja e parë që duhet keni në vëmendje është filloni gradualisht. Dhe ajo çfarë dua të them me këtë është që mos filloni me një herë të varni totalisht nga të ardhurat që do merrni nga kanali juaj në YouTube, sidomos kur filloni nga zero, zero subscribers dhe zero hour watch time, sepse ju nuk do të filloni të fitoni para derisa të keni 1000 subscriber dhe 4000 orë shikime. Ama sikurse mund ta dini tashmë, edhe kur ju monetizoheni në YouTube, do duhet që të bëhet verifikimi përmes kodit PIN dhe paratë që fitohen në fillim nuk është se janë shumë të mëdha. Prandaj themi që filloni gradualisht, fillojeni YouTube-in si një punë të dytë. Sigurohuni që për momentin keni disa të ardhura nga një punë tjetër dhe mund të jetë një punë në profesionin tuaj ose mund të jetë edhe një punë çfarëdo, tipi call center, shitës e të tjerë. Pra mjafton një punë që juve ju sjell të ardhura bazike për siguruar nevojat tuaja të përditshme përpara se të shkoni full time me kanalin tuaj në YouTube. Për shembull, unë personalisht kur kam filluar të merrem me YouTube, ka qenë fakt që në fakultet dhe në atë periudhë kisha një bursë studentore, pastaj më vonë fillova punë edhe unë në një call center, punova për 3 muaj, më pas fillova në një kompani programimi ku punoja si programuese, që lidhej edhe me fushën time të studimeve. Isha part-time, por njëkohësisht po merresha edhe me kanalin tim në YouTube. Dhe bëhet fjalë për një kanal tjetër, dhe për këtë ku po më ndiqni tani. Në momentin që vura re që të ardhura që unë marr nga ky kanal janë shumë herë më të larta se sa të ardhura që unë merrja nga një punë part-time, atëherë në atë moment vendos që të shkëputesh totalisht dhe përqendrohesh tek YouTube-i tërësisht. Edhe pse më vonë vendosa që të filloj një punë në një agjenci marketingu në mënyrë që të merrja edhe unë më shumë njohuri për sa i përket punës me klient, në social media managing, content writing, dhe fitova një experience shumë të mirë dhe të konsiderueshme dhe jam rritur akoma më shumë në këtë fushë. Prandaj edhe fillova që të filloj këtë kanal në emrin tim ku flasim tema të ndryshme rreth marketingut, si dhe rreth formave të fitimit parave online. Pra ideja është mos u varni tërësisht nga një kanal në YouTube momentin që fillon sepse nuk do të fitoni asgjë. Pra muajt e parë ose vitin e parë deri në 2 vitet e para madje do thoja. Sepse në momentin që nuk kemi të ardhurat, nuk do të jemi mirë mendërisht dhe nuk do kemi mundësinë që të fokusohemi totalisht te kanali jonë në YouTube. Prandaj quhet ndryshe si side job, pra punë e dytë ose diçka ekstra krahas aktivitetit tuaj aktual për sa i përket angazhimeve tuaja profesionale apo një pune çfarëdo. Dhe tani që këtë pjesë e keni të qartë, këshilla e dytë që kam për të bërë full-time YouTubers është që të zgjidhni patjetër një niche që ju keni pasion. Marr shpeshherë mesazhe të tipit që çfarë teme të filloj një kanal në YouTube, ndonëse unë kam bërë një video për këtë çështje, por ajo që shikoj që keni më shumë vështirësi është se niseni se çfarë ecën, çfarë ka më shumë fitim. Okej, deri diku kjo gjë duhet marrë në konsiderat, por jo totalisht, sepse nuk mund fillojmë ne një kanal në YouTube vetëm sepse ka një CPM të lartë, pra mund fitohet më shumë të ardhura në atë kanal. Për shembull, në rastin konkret real estate fitohen shumë të ardhura, ama unë nuk marr vesh fare nga kjo fushë dhe mbi të gjitha më duket shumë boring dhe nuk të filloja kurse si një kanal në YouTube për real estate vetëm që të fitoja para përmes YouTube-it apo në gaming për shembull, sepse këto nuk janë fusha fare që mua më interesojnë ose nuk më pëlqejnë. Nuk jam apasionuar pas tyre, madje edhe të kërkoj content për këto fusha është diçka që më duket shumë boring, nuk do e bëja. Por mbase mendoni se do motivohemi nga fakti që mund të fitoj shumë para përmes këtyre niches. Okej, mbase mund ta bëni këtë gjë për një muaj, dy muaj, ama do të bezdiseni shumë shpejt dhe nuk do mundeni që ta vazhdoni këtë proces. Prandaj kjo është edhe një ndër arsyet se pse shumë YouTubers fillojnë një kanal në YouTube dhe pastaj e braktisin, ose fillojnë një kanal në YouTube dhe lidhet me pikën e parë, shikojnë që okej, u monetizuam, nuk po fitojmë shumë para dhe heqin dorë menjëherë, sepse nuk kanë të ardhurat për momentin për mbuluar nevojat e tyre të përditshme. Prandaj duhet keni një punë në momentin që filloni një kanal në YouTube dhe duhet të zgjidhni një temë që juve ju pëlqen. Në videon që përmenda që duhet shikoni patjetër se si të zgjidhni një temë për filluar një kanal tuaj në YouTube, ka tre parime që duhet merrni në konsiderat dhe një e pa
para dhe më rëndësishme është kjo që po flasim tani që të përzini diçka që ju pëlqen. Do zini edhe diçka që ka deri diku një CP më të lartë. Nëse nuk ka, atëherë ju do kërkoni për forma tjera monetizimi. Gjithashtu, do gjeni edhe një temë në të cilën juve jeni të aftë, pra dini të flisni rreth asaj teme, se nuk është vetëm që ju pëlqej diçka. Për shembull, mua më pëlqen shumë mjekësia, ama nuk jam e kualifikuar që të dal të bëj video në këtë fushë. Në rastin konkret, po të marr shembull veten time, krijova këtë kanal ku un flas rreth fushës së marketingut dhe fitimit të ardhurave online sepse diçka që më pëlqen shumë. Madje që në gjimnaz kam qenë gjatë gjithë kohës që kërkoja how to make money online, sepse në përgjithësi nuk më ka pëlqyer asnjëherë të punoj për dikë, kam dashur gjithmonë që të kem diçka timen. Pra jam e apasionuar për këtë gjë, ndihem shumë mirë kur i krijoj këtë video, edhe procesi researchit, puna me klientët, pra eksperjenca, gjitha këto më kanë bërë që të jem e aftë dhe e kualifikuar që të jem në gjendje që të ndaj këto lloj temash me ju. Dhe mbi të gjitha, marketingu është me CPM të lartë në YouTube, qoftë edhe për kanalet në gjuhën shqipe. Mbi të gjitha ka mundësi të shumta monetizimi përmes produkteve digjitale, që po shikoni, un kam kurset e mia online, nëse keni dëshirë ju mund të merrni kursin e YouTube-it të mësoni nga A-ja te Z-ja se si të filloni një kanal të suksesshëm në YouTube, si të krijoni dhe të ekzekutoni strategjitë më të mira që juve do ju garantojnë rritjen me kanalin tuaj në YouTube, dhe mund ta shikoni në faqen time web në linkun që kam vendosur këtu. Gjithashtu, produktet e tjera që un kam sjell janë edhe konsulencat për biznese, gjithashtu kam një ekip që merrem me menaxhimin e rrjeteve sociale për biznese që kanë interes. Prandaj edhe ju nëse jeni dikush që keni prezencë online dhe po kërkoni dikush që kujdeset për paraqitjen e brandit tuaj, na kontaktoni. Dhe të njëjtën gjë mund bëni edhe ju në çfarëdo lloj fushë që të jetë kanali juaj. Mund të jeni temë që ju vërtet jeni shumë të apasionuar për të krijuar një kanal në YouTube, por shikoni që nuk ka CPM shumë të lartë, pra nuk ka shumë të ardhurë përmes reklamave. Por duhet të shikoni gjërat në terma afatgjat, sepse nëse është diçka që juve realisht ju pëlqen dhe jeni të aftë që të ndani informacion dhe të edukoni audiencën tuaj rreth asaj çështje, ju shumë mirë mund ta monetizoni atë. Sepse në momentin që ju krijoni një audiencë që është interesuar për kontentin që ju hidhni her pas here në videot tuaja, patjetër që këta njerëz do duan që të blejnë edhe shërbimet ose produktet tuaja, pra ato që njihen ndryshe si content premium. Dhe kuptohet që është më e avancuar, prandaj dhe jepet kundrejt një vlere monetare që pjesa më e madhe patjetër do ta vlerësojnë dhe do duan që ta marrin atë për ju. Këshilla tjetër që kam për ju për të bërë full-time YouTubers dhe mbi të gjitha YouTubers të suksesshëm, content cilësor. Postoni content cilësor. E di që e kam thënë me qindra herë, po arsyeja pse e përsërisim kaq shumë është sepse është kaq e rëndësishme. Dhe gjithmonë ju them edhe atyre që janë bërë pjesë të trajnimeve apo klientëve, kontenti juaj duhet të jetë i tillë që njerëzit të kenë interes për të dhe të jetë vlerë e shtuar për ta. Mendojeni në këtë mënyrë, pse njerëzit duhet të bëjnë subscribe te kanali juaj? Pse duhet të ndjekin videot tuaja? Pse duhet të shtypin butonin e zilës për të pritur se kur ju do të postoni videon e radhës? Pra duhet të jenë gjitha këto mendime që duhet ju shoqërojnë ju në momentin që vendosni të filloni një kanal në YouTube. Nuk mundemi që të hedhim content pra merr diku copy-paste dhe të hedhim të kanali jon ashtu shablon, vetëm sepse mendojmë se njerëzit mund të kenë interes për këtë lloj temash, por në momentin që ju krijoni video, është shumë e rëndësishme që paraprakisht për shembull të përgatisni skripte, tekst, ose pika kyçe ku ju do ndalni për atë çfarë do thoni në videon tuaj, sepse është shumë e rëndësishme që video juaj, mënyra se si trajtohet informacioni të ketë një rend logjik, pra mendoni çfarë pyetjesh mund t'ju lindin njerëzve gjatë kohës që ju shtjelloni një informacion të caktuar dhe merrni masa që ta trajtoni paraprakisht atë material. Gjithashtu lini hapësirë edhe për komente, edhe për pyetje që audienca juaj mund t'ju bëjë juve. Pra, ajsa dhe ju keni mundësi që të menaxhoni pjesën e përgjigjeve. Gjithashtu te kjo pjesë shumë e rëndësishme është që të mos kopjoni content creators atë tjerë. Shumë mirë, ju mund të bëni një research, mund të shikoni se si po i trajtojnë të tjerë tema që dhe ju keni dëshirë të trajtoni dhe patjetër në këtë fazë ju do të trajtoni çdo gjë sipas konvështrimit tuaj, asnjëherë identik me të tjerët, sepse është diçka do thoja shumë e ulët dhe e pahijshme për një content creator ose edhe për një YouTuber në rastin konkret. Prandaj jini vetvetja në mënyrën se si e trajtoni informacionin dhe kjo lidhet ngushtë me pikën e të qenit të aftë në fushën që ju keni përzgjedhur të bëni kanalin tuaj në YouTube. Dhe ndër gjërat që luan rol kryesor në këtë gjë është edhe eksperjenca.
Pra aftësitë vijnë me kalimin e kohës, pra duke patur eksperienca të ndryshme në punën që ju jeni, sepse nuk mund të marrni një informacion që e dëgjojmë nga video e dikujt tjetër dhe ta sjellim ne për shembull te kanali jon, apo të marrim kursin e dikujt tjetër, le të themi në anglisht, ta kapim, ta përkthejmë dhe ta shesim ne vet. Edhe nëse e bëni, edhe njerëzit e blejnë atë gjë, ju nuk do jeni në gjendje që t'ju përgjigjeni pyetjeve të klientëve ose të viewersave tuaj në momentin që ata do kenë vështirësi, sepse në momentin që ju nuk e keni bërë praktikisht atë çfarë ju po ju mësoni të tjerëve, e keni shumë vështirë që të dini se çfarë problematikash mund të ndodhen gjatë rrugës dhe si të menaxhohen këto. Sepse ky është edhe kuptimi i të paturit një komunitet, qoftë në YouTube, qoftë në Instagram, apo një komunitet për shërbimin që ju keni ofruar. Për shembull, në kurset tona online ne kemi grupe private për gjithë ata që blejnë kursin dhe aty mund të hedhin pyetje her pas here për të dhënë kontributin e tyre, qoftë ne si staff apo edhe pjesëmarrësit e tjerë të komunitetit. Prandaj të qenit original është kaq e rëndësishme sepse është diçka që herët ose vonë do ju duhet të ndeshni me ta. Dhe pika tjetër dhe ndër më të rëndësishme që gjithashtu është përmendur herë pas here është të qenit konsistent. Nuk mund të fillojmë një kanal në YouTube, postojmë 3 video, 4 video dhe shikojmë që nuk po ecën dhe të heqim dorë. Sepse më keni shkruar shpesh herë dhe shikoj që keni postuar për shembull shumë pak, le të themi për 2 muaj, dhe më shkruani më thoni që kanali im nuk po ecën. Është akoma shumë herët për të thënë që nuk po ecën. Ju nuk mund ta dini asnjëherë se cila video do bëj kanalin tuaj që të bëhet virale. Gjithmonë ju jeni një video më pranë të qenit viral dhe në momentin që një video bëhet virale, pra po merr audiencë më shumë se sa videot e tjera, aty fillon dhe kanali juaj do të rritet akoma më shpejt. Është ajo që një ndryshe si snowball effect, pra fillon gradualisht, avash avash dhe në momentin që fillon dhe ka pak më shumë vëmendje se sa herët e tjera, atëherë është si ai topi borës që fillon dhe formohet akoma më shpejt. Dhe kjo ndodh gjithmonë në YouTube, momentin që ju shikoni që po fillojnë të shtohen komentet, po fillojnë të shtohen like-et, po fillojnë të shtohen view-t, aty duhet të jepni akoma dhe më shumë forca, madje ta dyfishoni sasinë e postimeve. Gjithsesi kur vjen fjala për numrin e postimeve, sepse kemi shpesh edhe pyetjen sa herë duhet të postoj në YouTube apo edhe në Instagram, por që tani po flasim për YouTube-in, postoni aq sa ju mundeni që të ruani cilësinë e videove, pra nuk duhet cënojmë asnjëherë cilësinë e videove tona. Mund të filloni nga një herë në muaj deri një herë në javë, çdo javë ose akoma më shumë. Për shembull në këtë kanal kam vënë që po shtohet akoma më shumë dhe interesi i audiencës për tema të tilla. Njerëzit po ndërgjegjësohen akoma dhe më shumë për fuqinë e video marketing, të YouTube-it, mundësinë të punuarit online, prandaj dhe kam vendosur që të fillojmë dhe të postojmë nga 2 herë në javë, ndoshta mund ta shtojmë akoma dhe më shumë, pra varet se sa të interesuar do të jetë audienca e këtij kanali. Por që në momentin që ne jemi konsistent, postojmë rregullisht, atëherë ne po japim një motiv më shumë njerëzve që të bëjnë subscribe kanalit ton. Po japim një motiv më shumë që të ndjekin videot tona rregullisht dhe madje edhe të kërkojnë për shërbimeve tona, sepse shikojnë që jemi kush serios, pra kemi krijuar këtë kanal për të qenë pranë audiencës tonë, për t'ju ofruar atyre zgjidhje, për t'ju dhënë atyre informacion. Prandaj edhe pse jo, ata do të jenë suportuesit tuaj më të mëdhenj. Sidoqoftë ne si YouTubers ose content creators varemi patjetër edhe nga ndryshimet në algoritëm. Sa më shumë interaktivitet të ketë në një kanal, aq më shumë edhe algoritmi neve do na suportoj. Prandaj edhe ju, nëse ky kanal është ndër të preferuarit tuaj dhe ky content ju pëlqen, suportoni këtë kanal duke bërë subscribe ose shtypni butonin e ziles që t'ju vijë njoftime sa herë që ka video të reja. Gjithashtu, nëse kjo video ishte sadopak motivuese për ju, jepini një like dhe shpërndajini me dikë që ka ndërmend që të fillojë një kanal në YouTube për vitin 2022. Ju uroj shumë suksese me kanalin tuaj në YouTube dhe do të shihemi në videon e ardhshme sërish. Miru pafshim.